Veti dhe fundjetës derisa ishte në burg më 2019. Por rasti i biznesmenit të njohur amerikan Jeffrey Epstein, i akuzuar për trafikim seksual të miturave, nuk u mbyll asnjëherë. Ditëve të fundit u qua shumë pluhur, pasi gjykata vendosi të publikoj 40 nga 900 faqet me dokumente në cilat viktimat e abuzuara përmendin emrat të njerëzve të famshëm, të cilët sipas tyre ishin miq me tashmë të ndjerin. Ndërta janë edhe dy ish president të Amerikës, një princ evropian dhe një këngëtar që njihet si mbreti muzikës pop. Names like former president Bill Clinton, Prince Andrew, emra si ish presidenti Bill Clinton, princi Andrew, madje edhe përmendja e Michael Jackson u bë përmes një avokati disa vite më parë. Publikimi sot më hodhi një dritë të re mbi këtë. Asgjë pa këndshme nuk ndodhi me Michael Jackson sipas dëshmitarve. Clinton e ka pranuar se ishte një ish bashkëpunëtori Epstein, por ka mohuar fuqishëm se kishte një uri për krimet e tij. Presidenti tjetër që u përmend në këto dokumente është Donald Trump, i cili sërish po pretendon ta fitojë këtë post në zgjedhjet të nëntorit të 2024-s. U përmend edhe Donald Trump. Një grua tha se ajo po fluturonte me avionin privat të Epstein nga Florida në New York. Ata u detyruan të atironin për shkak të motit të keq në Atlantic City dhe ata përfunduan në një nga kazinot e Trump. Jeffrey Epstein, sipas kësaj gruaje, tha, oh, mirë, ne jemi në Atlantic City, ne do të therrasim Trump dhe do të shkojmë në kazino. Dokumentet e publikuara janë pjesë e rastit kundër Ghislaine Maxwell, të dashurës së Epstein, e cila po ashtu është burgosur që dyshohet se i ofroi ndihmë partnerit të saj në lidhje me abuzimet e të miturat. Është raportuar se ditëve në vim do të dalin edhe materiale tjera që mund të përfshin personalitetet të njohura në aferën Epstein.